Shkon 51 numrit i infektuarve nga koronavirusi, 3 pacientë në terapi intensive në spital, mes të prekurve dhe 3 infermierë dhe 1 mjek. Qeveria ndalon edhe lëvizjen e këmbësorëve pas orës 6 të pasdites. Kryeministri paralemron gjoba edhe për ata që ulen në stolat e parqeve. Bizneset nisin të hartojnë vetë protokollet për të ruajtur nga koronavirusi, ndërsa Meta dhe Basha kërkojnë lehtësira fiskale për ekonominë. Shtohen rastet e reja me Covid-19 në Ballkan, disa vende marrin vendim për dënimin me burg ndaj atyre që Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Numri të prekurve nga Covid-19 ka shkuar në 51, mes tyre janë edhe 3 infermierë si edhe 1 mjek i spitalit Shef Qendroqi në Tiranë, të cilët janë infektuar gjatë kurimit të një pacienti. Autoritetet shëndetësore u kanë bërthirje qytetarëve të mos fshehin asnjë histori udhëtimi, pasi rrezikojnë personelin mjekësor. 9 raste të reja me koronavirus janë konstatuar 24 orët e fundit në Shqipëri, duke çuar numrin e pacientëve të prekur nga Covid-19 në 51 në total. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë Mira Rakacolli sqaroi se 8 prej rasteve të reja janë shënuar në Tiranë e 1 në Fier. 20 janë të shtruar në spitalin infektiv, nga Tirana, nga Durrësi, nga Fieri, nga Lushnja dhe nga Rogozhina. Në terapi intensive janë 3 qytetarë, për të cilëve 1 është në respiracion të drejtuar. Ndërsa gjendja e të tjerëve të shtruar në pavion paraqitet e mirë, e stabilizuar deri në këto momente. 1 mjek dhe 3 infermierë të spitalit Shef Qendroqi në Tiranë janë infektuar, për këtë çështje po zhvillohet një hetim. Nga gjurmimi kryer, ky pacient është vizituar në spital nga një i afërm që vinte nga Italia, nga zonat e prekura me Covid-19 dhe që nuk e ka dhënë këtë informacion tek stafet mjekësore. Personeli i identifikuar është në gjendje shumë të mirë shëndetësore, nuk ka simptoma dhe është i vetë karantinuar. Ndërkaq, shteti shqiptar i është drejtuar zyrtarisht ambasadës së Kinës për ndihmë personeli e pajisjesh për të përballuar këtë situatë të vështirë. Kemi bërë një komunikim zyrtar me ambasadën e Republikës së Kinës në Shqipëri, duke shprehur këtë kërkesë. Ministria ndërkaq u ka bërë apel qytetarëve që të mos mbajnë të fshehtë historinë e lëvizjeve të tyre, pasi kështu rrezikojnë të infektojnë të afërmit e mjekët. Mjekët dhe infermierët vijojnë betejën me koronavirusin, teksa numri të shtruarve në spitalin infektiv është rritur. 3 prej tyre janë në terapi intensive. Për të mësuar më shumë do të lidhemi tani me gazetaren ton Albanian. Alba, përshëndetje. Pranvera, të përshëndes. E ndoqëm edhe pak më parë nga deklarata e zëvendës Ministres së Shëndetësisë që ka një rritje të numrit të personave të cilët janë duke u trajtuar në spitalin infektiv. Si paraqitet gjendja e tyre, Alba? Jemi sërish në qendrën spitalore universitare në infektiv, ku ndodhen 20 pacientë të prekur me virusin e ri Covid-19. 3 persona janë në terapi intensive dhe në kujdesin shëndetësor të mjekëve, duke qenë se ndodhen në gjendje kritike, ndërsa pjesa tjetër paraqiten në gjendje të specializuar. Mjekët raportojnë se janë gjithkohës në survejim të situatës. Mund të japim më tepër detaje për gjendjen e infermierëve dhe mjekut të spitalit Shef Qendroqi që rezultojnë të prekur, si paraqitet ajo? Për fat të keq, numri i bluzave të bardha të prekur nga virusi i ri Covid-19 shkon në 7. 1 mjek në Durrës, 2 në Shef Qendroqi që ishin që diagnostikuar që ditën e djeshme, ndërsa sot janë diagnostikuar 4 bluza të bardha të prekura me virusin e ri. Janë 3 infermierë dhe 1 mjek. Gjendja e tyre për fat të mirë paraqitet e stabilizuar dhe pa probleme të veçanta, ndërkohë që ata janë të izoluar në shtëpitë e tyre. Sa raste janë testuar në total gjatë orëve të fundit? E kemi tashmë një bilanc? Në 24 orët e fundit janë testuar 31 raste nga laboratori virologjist në Institutin e Shëndetit Publik, ku 9 rezultuan pozitiv. Po thirrje të cilat shkojnë drejt numrit 127? Ka një shtim të këtyre rasteve? Vetëm 24 orët e fundit kanë qenë mbi 5.000 raste, ku 4.000 kanë qenë mbi 4.000 kanë qenë me kodin korona.
që në ditën e parë, pra të hënën e kaluar, kur u konfirmuan 2 rastet e para me virusin e ri COVID-19, numri i thirrjeve në numrin unik të urgjencës kombëtare 127 filloi të rritej ndjeshëm. Ndërkohë ditët e fundit paraqitet me një numër mbi 4000 ose në ditën e fundit mbi 5000 telefonata të drejtuar në urgjencën kombëtare, kjo me simptoma apo shenja klinike, si temperaturë, kolle, thatë të këtyre personave në shkallë republike që kanë telefonuar. Ndërkohë që urgjenca kombëtare ka qenë gjithkohës në dispozicion dhe në gatishmëri për të paraqitur çdo lloj kërkese të personave në rang vendi. Okej, Albon, të falenderoj për gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Pas makinave, qeveria urdhëron edhe ndalimin e lëvizjes së këmbësorëve pas orës 6 të pasdites. Kryeministri Rama argumentoi se vetëm në këtë mënyrë mund të frenohet përhapja e sëmundjes. Ndërkohë, shefi i qeverisë paralajmëroi dhe izolimin në shtëpi të gjithë pensionistëve. Një tjetër mas drastike kundër përhapjes së koronavirusit. Pas orës 6 të pasdites, asnjë qytetar nuk do të lejohet të dalë në rrugët e qytetit. Pas ndalimit të makinave private, shërbimit urban dhe taksi, qeveria i thot stop edhe këmbësorëve. Nga sot çdo ditë në vijim pas orës 18 do të ndalohet edhe lëvizja më këmbë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Shëtitjet nuk janë domosdoshmëri etike në këtë kohë lufte dhe uljet në përparqe janë të palejueshme. Më shani e talluni me mua sa të doni, s'ka asnjë problem, po mos diskutoni dhe aq më keq thyeni rregullat. Vetëm një kategori njerëzish do të kenë të drejtën e ecjes në rrugë, edhe këta për arsye pune. S'ka rrugë tjetër për ta fituar këtë luftë, ku askush përveç atyre që shërbejnë në strukturat kritike të shtetit dhe atyre që punojnë në hallkat themelore të zinxhirit ekonomik të vendit, nuk duhet të dalë nga shtëpia, përveç se për nevojat bazë të furnizimit me ushqime apo ilaçe. Si në çdo mas mbrojtëse të ndërmarrë deri më tani nga qeveria, edhe në këtë rast shkelësit do të ndëshkohen me gjop. Nga nesër me urdhër të ministres së shëndetësisë do të hyjnë në fuqi të gjitha gjobat edhe për këmbësorët pas orës 18 dhe në çdo orë të ditës për ata që ulen në parqe apo mjedise të tjera të hapura. Pasdite kryeministri Edi Rama do të zhvillojë një bisedë telefonike me presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Tema e bisedës pritet të jetë masat e ndërmarra nga qeveria shqiptare në luftën kundër përhapjes së COVID-19, mbrojtjen e qytetarëve dhe hapat në ruajtjen e stabilitetit ekonomik. Me gjithë ndalimin e qarkullimit, shumë drejtues mjetësh vijojnë të refuzojnë izolimin. Në çdo rrugë të kryeqytetit, postobloqet e policisë dhe ushtrisë kontrollojnë makinat për autorizimin e posaçëm. Këtë të hënë është ndaluar edhe hyrja në parkun e liçenit artificial. Edhe pse të rrezikuar nga koronavirusi, qytetarët e Tiranës duket se kanë të vështirë që të zbatojnë urdhrin e vetë karantinimit për të shmangur kështu çdo kontakt me persona të tjerë në mënyrë që të parandalohet shpërndarja e virusit. Këto janë pamjet me dron që tregojnë Tiranën e boshatisur, por nuk kanë munguar ata që kanë kundërshtuar urdhrin e izolimit. Policia e shtetit në bashkëpunim me forcat e ushtrisë kanë zbarkuar në çdo rrugë kryesore për të ndaluar lëvizjen e automjeteve. Të gjithë drejtuesit e mjeteve që nuk janë bindur janë dëshkuar me gjobë. Jo vetëm kaq, policia e shtetit dhe ajo bashkiake po qarkullojnë në çdo park apo lulishte për të shpërndar njerëzit që mblidhen dhe kalojnë orët në rrezet e diellit. Edhe pse janë më të rrezikuarit, mosha e tretë është më e prirur të refuzojë izolimin. Gjatë paradites të së hënës është vënë re një rritje e njerëzve që shëtisin në rrugët e Tiranës, duke rrezikuar kështu infektimin nga COVID-19. Policia e shtetit ka vendosur disa fasha orare për lejimin e automjeteve në mënyrë që qytetarët që janë në punë të kthehen në banesat e tyre. Përveç orarit të mëngjesit ku lejohet lëvizja deri në orën 8, do të ketë edhe një fashë orari pasdite nga ora 16 deri në orën 17, ku qytetarët mund të rikthehen në banesën e tyre. Pas këtyre orareve, Tirana dhe i gjithë vendi rikthehen në karantinë. Edhe këtë të hënë Tirana është e boshatisur, ndërsa makinat që qarkullojnë në rrugë janë vetëm ato që kanë marrë autorizim nga policia. Nga mesnata e deri në mëngjes rrugët u hapën për të dhënë mundësi atyre që ishin larguar të ktheheshin në banesat e tyre. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetarin tonë Esido Barka, i cili do të na japë më shumë detaje rreth planit të masave. Esido, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka ndryshuar sot në planin e masave për qarkullimin e mjeteve? Në fakt janë lejuar disa fasha orare për qarkullimin e mjeteve për t'i dhënë mundësi të gjithë qytetarëve që të rikthehen në banesën e tyre për shkak të punës.
Si u bë dhe ditur nga masat e policisë deri në orën 8 të mëngjesit ishte e lirë hapja e rrugëve për automjetet për të gjithë qytetarët të cilët duhet patjetër të shkojnë në vendin e tyre të punës. Ndërkohë do të ketë edhe një fash orari tjetër e lirë, pra përkatësisht në orën 4 deri në orën 5 masdite sot, ku qytetarët kanë mundësi të rikthehen sërish në shtëpinë e tyre. Ndërkohë vijon aksioni për bllokimin e lëvizjeve të lirë të automjeteve në çdo postoblok të ngritur nga policia në të gjitha qarqet e vendit tashmë. E si do për momentin, ka një plan se sa do të zgjasë shtetërrethimi? Shtetërrethimi nuk ka një plan të caktuar deri kur do të zhdas, pasi pas informacioneve deri kur situata të jetë kritike me të prekurit nga koronavirusi. Ndërkohë, siç është raportuar edhe nga ana e instancave të larta shtetërore, kjo javë është kritike ku do të tregojë dhe rrjedhjen, pra pikun e prekshmërisë nga COVID-19. Ka drejtues mjetësh të cilët nuk janë bindur urdhrit për të mos qarkulluar me makinë, dhe cilat janë masat që janë vendosur ndaj këtyre drejtuesve? Në fakt janë me qindra shofer të pabindur, të cilët nuk janë bindur urdhrit të policisë, ku pa lejen përkatëse kanë qarkulluar të lirë. Policia e shtetit ka marrë masat përkatëse ndaj këtyre, administrim me gjop, si dhe ata që nuk janë bindur urdhrit të policisë ose për masën e vendosur janë shoqëruar në komisariat. Ndërkohë bëhet e ditur se ka pasur dhe bllokim të automjeteve. Ndërkohë që qeveria ka shpresuar dhe masat edhe për komësorët. Sot pas orës 6 masdites do të ketë një izolim edhe për komësorët, pra nuk do të lejohet qarkullimi i tyre, ndërsa nga dita nesërme edhe për komësorët do të vendosin gjoba, ata që nuk respektojnë orarit. Po sot si është parë lëvizja e qytetarëve, sepse nga dita e djeshme ka vendosur kryeministri Edi Rama që mos lëvizet më në zonën e parkut të Liçenit, edhe nga dita e sotme ka vendosur një pas orës 18 nuk do të lëvizet më as nga këmbësorët, dhe nga nesër do të vendosen edhe gjoba për këmbësorët nëse do të ulen në stolat e parqeve. Por vihet re që ka një lloj sensibilizimi nga ana e qytetarëve, janë më të frenuar, ka shmangur lëvizjet, grumbullimet ditën e sotme apo jo? Në fakt është vënë re një mungesë sensibilizimi nga ana qytetarëve, ku gjatë orëve të paradites së sotme janë parë me qindra qytetarë që lëvizin në rrugët e Tiranës. Sipas tyre, arsyetimi i tyre ka qenë sepse kanë qenë të detyruar në punë, por më e çuditshme është fakti se edhe të moshuarit, të cilët janë më të rrezikuar nga koronavirusi, qarkullojnë të lirë në rrugët e Tiranës. Për këtë arsye, sot policia e shtetit në bashkëpunim me policinë bashkiake në fakt kanë inspektuar disa nga sheshet dhe lulishtet më kryesore të kryeqytetit, ku i kanë paralajmëruar qytetarët që të rikthehen në banesën e tyre për shkak të rrezikut nga koronavirusi. E kuptoj mirë, si do faleminderit për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Thuaj se të gjitha qytetet e vendit janë të boshatitshura. Njerëzit duket se janë bindur urdhrit për të izoluar, por nuk kanë munguar dhe rastet kur të moshuarit kanë refuzuar qëndrimin në shtëpi. Në ditën e 4 të izolimit, rrugët e të gjitha qyteteve vijojnë të jenë të boshatisura. Në Vlorë, të vetmet lëvizje kanë qenë ato të postbloqeve të policisë dhe ushtrisë, si edhe të automjeteve të transportit të mallrave. Por nga ana tjetër nuk kanë munguar as qytetarët e pabindur, të cilët kanë zgjedhur që të shijojnë diellin e nxehtë të këtyre ditëve të para të pranverës në lulishtet e qytetit. Është dashur ndërhyrja e uniformave blu, të cilët i kanë këshilluar mbi rrezikun dhe u kanë kërkuar që të lirojnë ambientet dhe të vetë izolohen në shtëpi. Edhe në Fier, të gjitha rrugët kanë qenë të boshatisura, ndërsa punonjësit e bashkisë kanë bërë dezinfektimin e ambienteve publike dhe të shesheve. Kushtet e vetë izolimit i kanë respektuar edhe qytetarët e Durrësit, të cilët janë mbyllur në shtëpitë e tyre. Ndërkohë, një tjetër panoram ka qenë ajo në qytetin e Beratit. Shumë qytetarë janë parë në rrugët e qytetit, ndërsa nuk kanë munguar as përqafimet. Ndërkohë, situata e qetë ka qenë edhe në qytetin e Lezhës dhe atë të Peshkopis, ku lëvizjet kanë qenë fare të pakta. 2268 mjek, infermier dhe farmacist janë përgjigjur thirrjes për të bashkuar në luftën kundër koronavirusit. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar sot se janë caktuar koordinatorët që do të organizojnë burimet njerëzore për përballimin e situatës.
kam angazhuar dhe kam caktuar doktor Krenar Lilën, mjek reanimator në QSOT, si koordinator përgjegjës për organizimin e punës së shërbimit të anestezi reanimacionit në të gjithë strukturat spitalore shëndetësore, të cilat do të trajtojnë personat me infeksionin e shkaktuar nga COVID-2019. Kam caktuar profesor Arben Gjatën, koordinator përgjegjës për organizimin dhe administrimin e burimeve njerëzore në shkallë vendi, atyre ekzistuese dhe të gjithë vullnetarëve të cilët kanë shprehur vullnetin për të kontribuar në këtë moment. Jo vetëm për të angazhuar në hartëzimin e të gjithë burimeve njerëzore apo atyre vullnetare, për gjithashtu dhe për të kryer një seri trajnime shumë të nevojshme në aspektet e përballimit të infeksionit COVID-2019. Situata e krijuar nga COVID-19 ka sjellë një kaos me fluturime, teksa qeveria ka zyrtarizuar pezullimin e fluturimeve nga Italia, Greqia, e nga kjo e marrë edhe nga Londra. Disa prej fluturimeve ajrore kanë marrë vetë vendimin për anullimin e destinacioneve të tjera, duke u referuar të dhënave të aeroportit të hënë janë anulluar fluturime drejt Serbisë, Frankfurtit. Shkaku mund të lidhet me numrin e ulët të pasagjerëve drejt këtyre destinacioneve. Ndërkohë kanë vijuar normalisht fluturime drejt Stambollit, Brukselit, Vienës, Amsterdamit, Düsseldorfit dhe Londrës deri në mbrëmjen e së hënës. Por kompania Air Albania ka njoftuar se nga data 18 mars do të anullojë edhe fluturimet e darkës drejt Stambollit, duke operuar vetëm në linjën e mëngjesit. Çdo qytetar që ka një bilet udhëtimi gjatë këtyre ditëve duhet më parë të sigurohet lidhur me kryerjen e fluturimit, pasi situata ndryshon çdo ditë. Biznesi ka nisur të marrë vetë masa për të mbrojtur nga koronavirusi. Kompanitë fason po hartojnë protokolle duke marrë informacione nga punonësit e po ashtu duke organizuar transportin e tyre. Në kushtet kur nuk ka ende një protokoll zyrtar lidhur me mënyrën se si duhet të veprohet në ambientet me shumë punonjës, sipërmarrësit kanë krijuar vetë një të tillë, duke patur parasysh edhe faktin se kryesisht fasoneritë kanë të bëjnë me punonjës që nuk e kanë edukimin e duhur, sipërmarrësit kanë krijuar një pyetësor apo një anketim lidhur me gjendjen e tyre shëndetësore të kohëve të fundit. Pyetjet që kanë si synim parandalimin e virusit fokusohen tek sëmundjet e tyre kronike apo tek shenjat e mundshme të gripit. Një prej drejtuesve të një kompanie fason në kryeqytet, Florian Zekja, tregon masat konkrete që ka marrë për t'i paraprirë nisjes së punës ditën e martë. Në bazë të përgjithë ne jemi munduar t'i ndërgjegjësojmë që ato punëtorë që kanë pas probleme, kanë pas qoftë edhe një grip, i kemi këshilluar që të rrinë në shtëpi, ose kush ka pas të ardhur nga vendet me problematikë si Italia apo në vend tjetër, i këshilluar që të rrinë në shtëpi dhe mos të vinë punë. Sipas tij, masat janë marrë edhe për dezinfektimin e ambientit, por edhe për transportin e punonjësve me qëllim mos pezullimin e punës. Kemi përcaktuar distancat ndërmjet punëtorëve nëpër makina, jo si përpara. Me fjalë distanca është 2 metra, 1,5 metra deri 2 metra dhe pas kësaj mase ne do bëjmë higjienizimin nga firmat e higjienizimit tashi. Dhe në bazë asaj kemi krijuar edhe një protokoll tonin që normalisht do ndiqet me rigorozitet çdo ditë. Atëherë punëtorët do vinë nga hyrja, do vinë tek një tavolinë ku është një nënpunëse jona që do ndjeki këtë procedurë, në fillim do bëj higjienizimin e duarve, do pajiset me maskë, do pajiset me doreza. Por drejtuesi i shoqatës së Kofindustries, Gjergj Buxhuku, thotë se qeveria mund të lehtësojë disa masa, të paktën në qytetet ku nuk ka shenja të dukshme të virusit, për të mos pezulluar aktivitetin ekonomik. Në ato pjesë të Shqipërisë, në cilat nuk kemi shenja të shpërndarjes së smundjes, natyrisht kundrejt një protokolli të caktuar të marrjes masave paraprake, të lejohet puna, sidomos në industritë dhe në bizneset në përgjithësi, që të vazhdojë ta quajmë normalisht. Ndërkohë, edhe në këto zona të cilat janë të prekura, që në fakt përbëjnë edhe boshtin industrial ekonomik të vendit, këtu duhet kalojë pasaj në rang sektori, në rang biznesi, ku në një protokoll strikt duhet që bizneset të marrin përsipër të vetë karantinohen. Pra të zbatojnë rregullat, siç i kërkohet qytetarit e kështu me radhë. Në momentin kur ato biznese i zbatojnë këto rregulla, do jetë anormale që këto të vazhdojnë punën.
Buxhuku vijon më tej kur thotë se buxheti i shtetit duhet të rishikohet me synim mbështetjen e bizneseve dhe minimizimin e efekte negative që do të sjellë në ekonomi COVID-19. Një tjetër thirrje vjen nga opozita për krimin e lehtësirave fiskale për biznesin. Lideri demokrat Basha i kujtoi Ramos që të mos sulmojë opozitën, por të ndërmarrë veprime konkrete, pasi njerëzit nuk ushqehen me batuta. Lideri i opozitës Lulzim Basha i ka bërë apel qeverisë të reagojë për situatën ekonomiko-sociale me të cilën po përballen qytetarët. Basha ka vënë në dukje se ka komunikuar me shoqatat e biznesit, të cilat kanë nevojë për mbështetje, duke sjellë në vëmendje se edhe vendet e tjera po aplikojnë politika fiskale e monetare në ndihmë të ekonomisë. Në fund të ditës, gjithë secili duhet të paguajë një qira mujore dhe të ushqehet. Ku do t'i gjejnë parat për këtë, nëse nuk punojnë gjatë këtyre ditëve? Po për taksat që do të paguajnë tani në mars, ku do t'i gjejnë parat, kur bizneset janë mbyllur? Është jo njerëzore të sillesh rreth e rrotull propozimeve tona apo të sulmosh opozitën në këtë periudhë. Sipas Bashës, 120 milionë euro që shkojnë për koncensione duhet angazhohen në 2 fusha kyçe: mbështetje sociale dhe fonde shtesë për shëndetësinë. Jeta nuk ka çmim, ndaj unë sot nuk dua të përfshihem në batuta bajate që nuk të çojnë asgjë kundi dhe nuk ofrojnë asnjë zgjidhje. Ne si opozit do të vazhdojmë të mirë informojmë njerëzit, të kërkojmë e të bëjmë transparencë sa të mundemi dhe të ofrojmë zgjidhje dhe alternativa për tejkalimin e kësaj gjendje. Me batuta nuk qeveriset vendi, nuk ushqehen njerëzit, nuk shpëtohen biznese dhe nuk rimëkëmbet ekonomia. Partia Demokratike ka propozuar pezullimin e pagesave të kontributeve të sigurimeve shoqërore e shëndetësore për një periudhë 3 mujore, pagesën nga buxheti i shtetit për pagat e punonjësve për një periudhë 2 mujore, përjashtimin nga tatim fitimi për 6 mujorën e parë të vitit, si dhe një sër masash të tjera që i vinë në ndihmë biznesit. Presidenti Meta i bën apel qeverisë të vendosë menjëherë masat për të ndihmuar ekonominë e goditur nga koronavirusi. Kreu i shtetit vëreti se në qendër të vëmendjes duhet të jenë të varfrit. Pas vlerësimit të Fondit Monetar Ndërkombëtar se ekonomia shqiptare do të ngadalsohet për shkak të situatës së koronavirusit, Presidenti i Republikës Ilir Meta i kërkon qeverisë të marrë të gjitha masat për të përballuar pasojat që do të sjellë në ekonomi përhapja e COVID-19. Kjo do të shkaktojë një frenim të rritjes ekonomike dhe humbje serioze në mënyrë të veçantë në sektorin e fasoneve, turizmit, shërbimeve dhe biznesit vogël. Me të njëjtën kërkesë si Lulzim Basha, edhe Ilir Meta kërkon vëmendje të veçantë ndaj atyre familjeve që jetojnë në kushte të vështira ekonomike. Është jetike të punohet çdo ditë edhe për përballimin e skenarëve të ndryshëm të pasojave serioze në ekonominë kombëtare dhe jetën e çdo familje shqiptare, në veçanti të atyre më në nevojë. Në mesazhin e tij, kreu i shtetit vendosi si prioritet shëndetin e qytetarëve dhe sigurimin e masave mbrojtëse për personelin shëndetësor. Mbrojtja e shëndetit të qytetarëve dhe mbështetja me fonde të domosdoshme për sektorin e shëndetësisë si aktori kryesor në përballjen me. Në këtë edicioni Lajme ju rikujtojmë edhe një herë këshillat, evitoni takimet e afërta dhe shtrëngimet e duarve, lani duart sa më shpesh me ujë dhe sapun për të paktën 20 sekonda, mos prekni me duar fytyrën, hundën, gojën, veshët. Kur të shtini ose kolliteni, përdorni një pecet ose në mungesë të pecetës, mbuloni fytyrën me bryl. Ruani më të moshuarit në familjet tuaja dhe kontaktet me jashtë. Kjo është gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.